Once again, your phone says that you're busy, and all my texts are falling to the ground. Once again, you tell the same old story. Yeah. Telling me should stop with all the doubt. And I have no illusion, you're gonna lose me. Finally, I've taken enough. Cause you're all illusion, playing confusion. Days are gonna get rough. Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se vini në kanalin tim. Unë jam Angela dhe sot më në fund do shohim si doli hunda e borit. Tu mëngjesi ka filluar me kafe turke. Bori atje po han reçeli mbio që na solli nana me bukë. Babai këtu ka sjell rakin. Ç'a menduat juve? Po të tregon babai histori? Histori të jetës. Si ka kaluar ato kohë nga Enver Hoxha, njërën e që para Hoxhës, se po na tregon gjyshi këtu që të mësojmë edhe neve që kemi telefonat e kamerat tani. Të mësojmë si ka qenë dikur që të arim ne sot e ti kemi këto. Si hanë ndikur, kur s'kishtë në bas luftë të direkt, i jepnin buk me lëngë armeje, se s'kishtë atëre të hanin. Buk me lëngë armeje? Êshtë lëngu i turshive. Edhe arme nuk kishtë, shumë atë mbante për në himi. E janë gjuhen të bukën me lëngu në armeve që i jepë të kalamajve. Ka që ku kërra dhe kishtë basë. Nothing ever comes to me, yeah. In a steady heqje tamponeve do bëhet prap me anestezi, se unë jam dakord ta bëj me anestezi. Për i ka ta. Dhe? Thoj dhe? A jo, qesh, për kam prej se do më brasi, kaj. Thoj, dhe si kleqme. E si kleqme, jepi. Qysh jepi? Pse ka që ditë më të shmende? O, do është plarë. Ja, do është pa kokën të lutë? Ho. Lajdi po kërkon të lidhet njërës e ka frikë që me reflektet mund të shpëtoj dhe një dorë një këshu. Gjasme, do në të tregoj që është malog gjasme, tani shikon një më nga malsia edhe ja kam dhe. Ka malsia, s'ka malsia. Nga të livan të malog je? Galoj. Merë frime goj, dhe kur të them tre do në bashkë frime. Në regu, merë frime thejo? Baje frime? Oke, iku. Një mirë? Mirë. Pak e si kleqme? Ashtë se kur lidhë në kalamaj, pak e shumë Si dhe besoj. Kime danën tjetër, je gati? Gati. Me frymë të në gojë? Bushu me frymë? Baje frymë? Oke, iko. Qa trimi, jam krenare, je trim. Edhe ka edhe që dje që po i bën shplarjet vetë, këta se kam thëna ka ma në vlog. Shif. Po m'dali lotet, amar. Ua, sa malin gjeve. Burë romantike. Të dy janë për mu, për apër zonë. Të dy kamera me lotu këtu. Tani, i lirë nga çdo halle problem të mundshëm. Oh. I hoqëm, edhe dhe ditë do shopëm hundën, edhe dhe ditë ka. Je, mirë. Hajme, mamka, fillovëm punë. Pa tjetër. Ja, edhe bori, që e mori kremin. E gjete? Edhe ujti morë. Mori dhe serumin fiziologjik? Po. Që krem gjetet parin që të shkrojti vëtës apo të dytin? Në i taj që të parin vështire gjejmë. Ja i dhe gjëndja e syçkave njërës, shumë mirë. Tani, u bëra njëri. Tu prindrit kam bërë një. Super drek. U shkri, po mbyte, shjo, ha. Salam, i pjekur qëhet, apo i skuqur? I pjekur. Feta nga Greqia, salat, buk. Qa tjetër duam? Qa azje? Buk fukare. Shuvar. Vedëm të hajnë, bab. Vedëm salat. Salat. Qa po bën tje vogla aty? Një loj. Qa po bën? Eksperimente, se shka mërë në qokolat, do t'a putë ati një gjerë. Nga kinderi. Qa ki bën? Të rrugullon lojën e kinderit, bravo! Bra, ja, toke, tani më kujtove kur ishe 4 vjeqë, bravo! Ku po shkoni? Për parti ku? Për parti? Parti në sukës. Pak, parti në sukës, hajde, ja me këmisha, tja kaloni mirë, e 158 dita, miru pak. Hajde, mos kini me rak, do kemë unë kujdes këtu shpi. Ti bëjt falat të gjithve. Ti bësht të gjithë të falat, e mos kini me rak, do i mbaj unë kalamajt këto dy. Ta një të dyjeni në dorën time. Ti, pastro, ti, la! Tu! Por,
që edhe neve themi të dalëm, se të rim njemi, parti po bëjnë tani, ata më të vjetrit, neve qa në shpi, po a mos mendoni shumë gjëra këtu afër të lagja të vërtitemi. Halli, robi qartë të vesh, po them këtu pantalon ka të besh, se tani i ngushtova, edhe besoj do më rinë mirë, edhe jam të freskëta. Me? Eliana, ti do një bluz të ba, e a, lerë, po marrë një bluz të thjesht të bardë. A, po të vesh, ta të zeskën të thjesht. Ajde, vetë një gjë që do vetë do jetë maskara. E shikoni si friskohemi. Kur skier kondicion, po je i varfër original, ke kshu gjëra këtu larg. Edhe freskohesh. Ço të bësh? Ti si duhet ta nxjerrësh natën? Edhe kjo është drejtuar fare nga vapa, shikoni nga djersa i bëra flokët kaçorela, kjo është e drejtë. Duhet të shumë keq, Rebeka. Duhet shumë keq, ha? Po duhet të keq, bie që unë duhem skandal fare. Oh. Po sa fresme. Shumë çuna të bukur ajo. Hajde, ik. Si e ke hundën? Ma e lehtë. Hello. Yo. Grupi Flaka po rikthehet te Baziku. Ngelëm te Baziku duke pik kafe. Pse ka parkim? Na shohin ato kamarierë dhe thonë, ha, kla, qa bare sot, mirë, lodhe, hiqre, si të hecën puna. Ato do qajnë për ti kështë? E di, ve. Oma! Njëllë. Po latë name, keni shpi apo s'keni shpi juve? Në rrugë, jemi duke erdhë. E. Do hani do një gjopë, se dorin do ju presim gjithë natën zhuar me ju? Na, po. Hajde mblidhen i veten, si shumë liri në morët. Po, këtë drejtë, në halë nuk do e përsërisë. Hajde, shpet në shpi. Parti animal i kam prindrit, parti animal. Nuk harojmë kur të lajmë fëtyrën, edhe kur jemi me pushime e lajmë fëtyrën një lorë, nuk flime make-up, sa e do jo them asë një herë me make-up. Po dollet me nga shpia ju. Se me në orarë rrë. Nuk vjeni. 10 pa 5 është ora. Jo, në orë 9 t'jeni në shpi herë tjetër. E disa lartë? Në orë 9 t'jeni në shpi që latë nam latë. Të gotë se vogët, o bere ti të të shof lagja që e bretë këshu. Hajde. Dhe që qatë ki bretë ande rrugëve. Tur. Edhe të ka zënë e ty baba, shoqëria e keqe të ka prishur. Nuk po të talen po bëj shaka, po të bëj presion si më bëj e ti kur isha e vogël. E pe, vjen momenti, rrutullojt, të ka rrutullojt. Erdi momenti. Unë nuk të shatë vish në orë 9. E, jo, në të të gjysë janë shumë! Në tjesh në krevat, thokra! A, në tjesh krevat, po tjetër më bet! E pe, ja, rrotullohet. Mirja bërë me Liana? Mirja bërë. Do i bëjmë presion qdo ditani. Okej. Nuk pas ka njerës këte mëngjes në shpi, kam robi, shof këtu gjara të shtruara, por nuk pas ka kam robi. Shikoni jashtë, gati për shi. S'kam një parandini para shtype që aty janë duke pirë kafe. Disa orë në bazimit, marriti një telefonate pa pritur edhe erdi momenti të bëjt ato agentim të parë. Në Elbasan, kështu që tani po fluturoj. Jemi në vrap, nuk e di çfarë të marr më përpara, edhe me që nuk e di çfarë të marr më përpara, po marr dronin. Kështu kot. Ës babi që po na bën zhurmë me qese, po nuk mund dëgjoni dot e ky vlogu. Ja, fajtori. Kush jetër do bëj tatuazh? Una. Kush jetër do bëj tatuazh? Una. Jemi të tre për tatuazh. Ne kur vim në Shqipëri kështu, çfarë s'kemi bërë gjithjetën? Hajmë bëjmë këtë, bëjmë atë, kështu futja kot. S'kemi ç'të bëjmë. Arritëm të Elbasani bukur diku aty kemi aty kemi kalan. Po neve kemi edhe barkun bosh, okej? Okay? Ora është një 3:30, nuk kemi ngrënë akoma. Që ta dini ju gjithë mëngjesin po bajnë një punë me mamën, po pastronim shtëpi, do hajmë në një supllaq. Je gati ta harxosh lekë? Po. Ke bajë unë si durat. Stane në serie. Ha, marto më të bëjmë një dosëm. Marto ti të kyçu mund të bëjmë një dosëm. Një Nuk të jep motra, nuk të jep, ja. Lagnish. Ja.
është personi që na hoqë nga rruga Zotit e na tha njohun një që bën tatuazhe. A në nëzorit nga rruga Zotit? Po. Se njohun një që bën tatuazhe. Ja, ja. Te më i mirë do të. Te më i mirë dihet ajo. I para, atëherë, këtë që do ja tregojmë, do e bëjmë një lloj me Eleanën, është një flutur, miçavi. Super. Miçavi. Super. Edhe nuk e se dim të kush e di çfarë, më isha i terrorizuar në fillim, pastaj thash, "Ah, okay, okay." Pastaj këtë këtu, ja i tregon klienti këtë këtu, është rek. Rek tani është rekord që më tregon edhe kamera, domethënë edhe tani që po shoh te kamera e lexoj, këtë do e bëj bashkë me Clyde-in, domethënë që menduar unë ta bëj, pastaj tha Clyde-i do edhe unë. E thash bëj edhe ti. Kështu që janë tatuazhet e mia të para edhe desha shumë që ti bëj me njerëzit që dua, kështu që motra e Clyde-i janë nga kryesorit. Are you ready? Yes. Yes. Okay, hi, Pepe. Ha, Renato, si ishte eksperienca, Renato? Atë dhe të lanë. Mirë, okej. Okej, nuk dhe më të kusha gjithë qarë. Rek. Rek. Mirë, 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 mirë. Youtubera profesionist. Përshëndetje. Keni vazelin? Po një koqirja i me ti! Dhe star, se kjo hyrë me një kamera nuk në letë bëjmë asë mua vetë asgjë. Ja su noçka, u ktheva, e mblodhe veten. E mblodhe veten. Po kënde jasht? E qmendur e babit. Qarë the? Aj. E qmendur e babit? Nuk nga trove dishe të thoshe me e preferuara e bukura e menqura e familjes të babit. Atër kam thamë për para të ashtë. Ikën ato. Ja su baba. Si të duket? Shumë e bukur. Ha? Shumë e bukur. E bukur? Shumë e bukur. Shife kam edhe një këtu. Kjo si të duket? Shumë e bukur edhe kjo. Shumë e bukur. Me shëndet. Rofsh. Tatuazhe. Si të duket? Shumë bukur. Zuar, zuar. Rofsh. Zuar. Jo, jo, këtu shife. Lum, lum babka për ty. Babi në depresion total tani. Lum babka. Ha? Ha? Të bukura? Shumë. Ha? Ti gëzosh god. Thoj, ti gëzosh. Qa ti gëzosh pa? Njerëz, erdhi ora e darkës, kam sjell një prosecco nga Italia. Tani ne do hajm petanik, ç'a do hajm? Petanik quhet. Po, petanik. Me prosecco s'ka lidhje fare, po fare po është nata e fundit që do jetë nëna, do jemi të gjithë, kështu që prosecco me petanik do jetë specialiteti i ri që do provoni të gjithë ju, ta dini. Are you ready? Me prosecco, me burro, me gjithë familjen e mbledhur me petaniko, e ç'a tjetër doni? Filloj nga gota ime sepse jam egoiste. Hajde në të mira në gëzime. Arriti dita e madhe. Arriti dita që do shohim hundën e re të burrit. Jemi super të emocionuar. Kështu që ikëm në makinë se trafiku i Tiranës na ka çmendur. Doam 40 minuta të shkojmë këtu deri aty më tan. Sa më shpejt shkojmë, aq më shpejt do shohim. Ndërkohë, tatuazhet që bërëm dje më tha që nuk duhet t'i shof djeli, duhet t'jem shumë e kujdesme, kështu që qarë bërë unë, kjo këtu mbulojt kolajt se bluzë më, këtu ja futa ato gardzat e Clyde-it, ato që vinte Clyde-i këtu që na i dhenë në klinik që t'i verë këtu, qarë i kishin gjellur, i kisha verë në një vend të thash, nuk i djetë asë njëherë, e pas ta i sot që po me ndoja, qa t'i ve, thash, opa, ke gardzat, ve, edhe op, genius. Genius. Aritëm. Unë kam shumë emocion se sa Clyde-i. Bërë me burë ty. Pashë pashkundet e pasyra. Pashë pashkundet e pasyra. E një s'ka dhe këti. Ja, koma e ndërëm. Po, këtaj. Po duket në rëshimi. Po, se në duket. Një reagim tre veta dhe. Ullërit. Do bëjmë prap foto, before and after. Clyde e hoqi supportin, po i kam bënë ca si në gjitësa që t'jam bajnë hunden që ka të fryrë akoma, këshu që ta ndimojnë t'i qfryet. Ne tregovi të bëjmë edhe pak masaj, pak këshu ta fërkojmë atë pjesin që është e fërë për një tre dit, po qëtë gjëvajti shumë mirë, jemi shumë të kënaqër. Edhe tani me zërë po presim rezultatin, i cili dit vjen bas disa muajve, nuk e shikon direkt rezultatin. E
edhe ja ku jemi këtu, Angela e Klajdi nga Ardhimja, me divan. Po gjëra që do shikoni në Vim, tani nuk është momenti. Edhe duke qenë se sa u hoqi Klajdi supportin që kishte mbajtur për 8 ditë dhe dihet është diçka që të krijon presion që të mundohet edhe ajo të ngushton që të lidh kockat, po, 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 që ti mba që kockat të njallën, se do në shumë kohë kocka, nuk ashtë si lëkura për shembul që do më pak kohë. Sa e hoqëm supportin, unë da ishte akoma e fryrë që është diçka shumë normale, po duke qënë se ne ju premtuam revealing këtë madhë edhe nuk e erdi, tham të hapëm kameran tani që ka kaluar pak a shumë një muaj nga data parimi. Kur ishim në Shqipëri, në arriti edhe një foto që do ja u leta tani ta shikoni edhe juve që është, unë da Klajdit mbas operacionit direkt që është perfekte edhe ashtu do vi në fund bas disa muajve që do ko hunda 6 muaj para shumë. Mos pretendoni që do bëni një operacion unde dhe direkt do keni rezultatin, duhet durim nga ana juaj. Ja tregoja njerëzve si ka dalë hunda kështu afro me profile, me gjëra. Duket, hunda ka dalë perfekte. Nuk dëshim të ketë shumë hark, do me thënë të bëj shumë... Se nuk do më shkonte. Folëm me kirurgun, edhe kirurgu i tha që Klajdje ka vetë naturalisht të drejtë, oke, kishte karcin, prandaj edhe u bë operacionin që shtrembë. Nuk dëshim të hollonim shumë, se të një vajtë shkonte një qumë, dëshim gjën më naturale të mundshme. Po, ne tani po flasim nga ana estetike, po nga ana funksionale duhet të them që jam super. Ka nik gjithë ato siklete që kisha ndarë, që të shtia gjithkohon, flera hat. Nuk rrhet. Nuk rrhesh. Edhe i diçka tjetër kam vare, unë shpar kur e kisha hundën ashtu, i kisha gjithmonë tetura këto. Jo se nuk i kam tani, po në krahasim me shpar më ka rang krejt. E shof shumë ndryshim këtë gjatë të sytë e mi. Në basi jo të gjithë e dini, Klajdi do e bënd operacionin si fillim për arsye funksionale. Kishte bërë të gjithë analizat këtu të spitalin në Itali, edhe operacionin për anën funksionale që ishte i blokuar, do ja bënin falas. Por i kërkuam 5.000 euro që t'ja rrugullojnë hundën, kështu që dihet neve vajtëm në një mënyrë më ekonomike. Klinika Kate ka super çmime. Për çmimet do kontaktoni me klinikën, dihet janë informacione që veç ata mund t'ju japën, por... Edhe nga anë organizimit, janë shumë të organizuar, pavarësisht se ngushtë kishin tepër punë, tepër punë. E barabartë gjenin kohë për çdo pacient, një nga një t'japën maksimumin, 100%, edhe pse ishim plot. Jam shumë i kënaqur, se barabartë hundën nuk është thjesht gunga që kisha, unë e kisha shtrembët 6 mm që më shkonte te një anë, do të thotë edhe isha kështu, paka shumë. Ashtë diçka që po do rikthesha dhe baja prapë. Nuk kam patur frikë, edhe se gura thot ke patur frikë. Ka patur frikë. Nuk kam patur frikë. Kështu që vazhdoni tani me Angelën e Klajdin e të kaluarës. Diku këtu ne do ju lem, sepse do mbyllim të vlogun, po do vazhdoj me një vlog tjetër, me që kemi për vjetorin, diet, nuk do i dedikojmë një vlog për vjetorin si do e kalojmë. Nuk di asgjë, thjesht ekziston një surprizë. Kaq e mora vesh, po çfarë? Nuk e di. Kështu që ne do shihemi si gjithmonë. Te Vidoradas! Mua!